shkrimtar të ndryshëm kanë ndarë edhe kujtime, momente të ndryshme nga bashkëpunimi, nga njohja, nga bisedat me shkrimtarin Ismail Kaderesh, të Ritat Petro në këto momente, e cila me sa duket do të përcjellë ajo një mesazh gjatë ditës së sotme. E mjeshtrit të letrave shqipe. Në fakt është vërtet një ditë e trishtë, ne sot po përcjellim në fakt njeriu Kadare, por po të mendojmë që shkrimtari Kadare do jetë gjithë kohën tek ne, edhe ne do t'ikim dhe brezat të tërë dhe ai do të vazhdoj të jetë me librat e ti në bibliotekat e çdo njeriu që mendoj që nuk ka shqiptar, që nuk ka një libër të Kadares në shtëpinë e ti. Gjithashtu do thoja që ato dy ditët e para që ndodhi kjo gjë, qielli ishte shumë i ngrysur. Një lloj si në romanet e Kadaresi, ishte kthyer dhe në stilin e tij, sepse ai dëshironte një Shqipëri me diell perëndimore dhe nëpërmjet alegorisë së tij, nëpërmjet kësaj ngrysjeje dhe shirave që vazhdonin binin, ai solli shpresën tek ne dhe shkroi për të dy epoka. Dhe prandaj do të thoja që është nga ata shkrimtar ose nga ato personalitete shqiptare që mendoj që çdo politikan shqiptar do dëshironte të ishte, që të ishte i të gjithëve, i gjithë shqiptarëve në trevat etnike dhe i diasporës. Faleminderit. Nuk e di, unë e kam takuar që studente, e kam takuar vazhdimisht dhe që bisedat me të kanë qenë gjithmonë një vlerë. Dhe në çdo bisedë, edhe në bisedat më njerëzore, do ishte patjetër tema e gjuhës shqipe. Patjetër, e ka qenë tema. Faleminderit. Faleminderit.